sot në Prishtinë mbetjet mortore të 19 viktimave të luftës ju dorëzuan familjarëve nga Krusha e Vogël, të cilën fshat në mars të vitit 1999 u vran 113 banor, kryesisht të gjinisë mashkullore. Nga Krusha e Vogël vazhdojnë të llogaritën si të zhdukur edhe 66 persona. Në nivel të Kosovës ende mbesin të pagjetur mbi 1700 veta të zhdukur që nga viti 1999. Forcat e sigurisë në Kabul janë shtuar pas sulmit në një zyre të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kabul. Të paktën 9 persona janë vrarë këtu duke përfshirë 2 policë, një kandidat lokal, një punonjës të zyres dhe 5 sulmues. Talibanët, të cilët janë zotuar se do të prishin mbarvajtjen e zgjedhjeve presidenciale të 5 prillit, e kanë marrë përgjegjësim për sulmin. Në distriktin Mohmand në Pakistan, banorët vendas dolën në protest për të protestuar për një numër të paraburgimeve nga ana e forcave të sigurisë në Pakistan. Protestuesit i akuzuan trupat ushtarake për arrestimet arbitrare të civilve. Aktivistët të drejtave të njeriut thonë se qindra njerëz janë duke u mbajtur nga agjencitë pakistaneze të sigurisë. Një grup i aktivistëve të mjedisit ka ndërprerë një konferencë ndërkombëtare të minjerave në Jerevan. Aktivistët shkuan në një sallë konferencash në një hotel në Jerevan, ku zyrtarët armen dhe ekspertët ndërkombëtar ishin mbledhur për të diskutuar sigurinë ekologjike në sektorin e minjerave në vend. Aktivistët kishin sjellë me vete ujë nga një lumi i cili është i njohur për ndotjen nga minjerat dhe kanë kërkuar nga pjesëmarrësit që ta pinë atë. Në krye qytetin e Kirgizis, aktivistët të së drejtave të grave e kanë organizuar një miting kundër dhunës së diskriminimit. Protestuesët shkuan tek ndërtesa e qeverisë para se të shkojnë tek parlamenti për ta dërguar letrën me kërkesat e tyre. Dhambi do lajmet e Radios Evropa e Lirë.